e kini gjë të vlefshme, ku e len që ato? A e qëtë dikon me që len, apo e len me një ven, me një shpi për shamull, që është e rujtëne, me një ven që është e rujtën. Kime thonë jo, me një shpi, me një ven që është e rujtën. A dim se po ta thamë ta. Allahu Azza wa Jall, mas pari ku e ka vendos ditën e Arafatit është jashtëzakonisht e çuditshme. 3 muajt që njihen si muajt haramit, që vinë një mas një, Dhul-Qaida, Dhul-Hijja dhe Muharram. Në mes që tyne e ka vendos Allahu Azza wa Jall ditën e Arafatit. Vetë kjo ka zënë çfarë vlere monet me pas. E ka vendos në fillim të muajt Dhul-Hijja. Në fillim të muajt Dhul-Hijja, dhe ditë e para të muajt Dhul-Hijja. Dhe ditë e para të muajt Dhul-Hijja kena folë për to, janë punë që Allahu Azza wa Jall i don veprat e hajrit shumë, domethënë veçantat e Allahu Azza wa Jall. Për këtyne 10 ditëve, ku e ka vendos Allahu Azza wa Jall? E ka vendos një ditë para ditës Bajramit. Ti kur vendos në diçka të vlefshme, a vendos vetëm që aty, apo afer diçka që ka vlerë? Afer diçka që ka vlerë. Dita e Bajramit, dita e 10 e muajit Dhul-Hijja ka vlerë jashtëzakonisht madhe, saqë do thonë dita e Arafatit ka më shumë vlerë, do thonë dita e Bajramit ka më shumë vlerë. Dita e Arafatit është vendos pe këtyne 10 ditëve një ditë para ditës Bajramit. Do me thënë afer në gjithë me ditën e Bajramit, Kurban Bajramit. Kjo jashtëzakonisht me nënsi. Kjo ja hy vlerën shumë. Allahu Azza wa Jall këtë ditë, ditën e Arafatit, është betu 2 deri 3 herë në Kur'an. E para ka thënë wa shahidin wa mashhud. Rasulullah alayhi salam ka thënë kjo është dita e Arafatit. Domethënë është betu Allahu Azza wa Jall në ta. Tjetrën është betu Allahu Azza wa Jall në komplet këto 10 net. 10 ditë të muajit Dhul-Hijja. Ka thënë wa layalin 10. Pasha këto 10 net. E net kur përmendet çto, veç një anë në arabisht, e përfshin ditën e natën, 24 orëshin që thojmë natë. Domethënë Allahu Azza wa Jall është betu në këto 10 ditë muajit Dhul-Hijja, e Arafati është dita e 9 e këtyne ditëve. Betimi i tretë ka thënë Allahu Azza wa Jall wash-shafa'i wal-watr. Witr thonë shumë për njerëzve dinit thonë kjo është dita e Arafatit. Domethënë këto betimet Allahut Azza wa Jall për ditën e Arafatit. Këtë këto por me të kallëzu çfarë vlere ka dita e Arafatit. Ka thënë Rasulullah alayhi salam, nuk ka ditë në të cilën Allahu Azza wa Jall liron rob prej zjarrit xhehenem, i liron, i fal prej zjarrit xhehenem, ma shumë se sa në ditën e Arafatit. Kur dalin robërit e Allahut Azza wa Jall në ditën e Arafatit, thot Muhamedi alayhi salam, Allahu livdrohet me ta para melekëve, thot, "Shënë robët e mi. Çka po dojnë ta?" Thon melekë, "Po dojnë faljen tani ya Rabbul Alamin." Thot Allahu Azza wa Jall, "Unë ju kam dëshmitar juve që a kon falë gjinat e tyne, atyne që qëndrojnë në Arafat." Jahudit kanë arë një herë të Omer radiallahu anhu dhe i kanë thënë Omerit, kanë thënë, ju a keni në librën e ju në ajet, që si kur të këshme pas në Jahudit, që atit e këshme ba Bajram, kanë pas për qëllim fjallën Allahut Azza wa Jall, që thëtë Allahu Azza wa Jall, "El-jawma akmaltu lakum dinakum." Sot e kom plotësu për juve fejnë e ju, wa atmamtu alaykum ni'mati, edhe sot i kom ba mirësitë e mia ndaj jush tamam, i kom plotësu. Wa raditu lakum al-islam dina. Edhe jam i kënaqur që ju si fete keni fenë islame. I kanë thënë Omerit Jahudit, sikur të kishmi pas në një ajet tillë që na është plotësu feja, a ditë kishmi bë Bajram. Ju ka thënë Omer radiallahu anhu, ka thënë wallahi, unë e di kur ka zbrit, kohën kur ka zbrit, venin ku ka Rasulullah alayhi salam, kur ka zbrit kjo ajet, ka zbrit në ditën e Arafatit. Domthon, në ditën e Arafatit është plotësu feja musliman. Ditën e Arafatit është plotësu feja. Për vepra që mundesh me i ba ditën e Arafatit janë 2 lloje, veprat përgjithshme. Kjo hyn në 10 ditë e para të muajit Dhul-Hijja. Këto veprat e përgjithshme të hajrit janë të lejuar, çka do që të kujtohet për veprat të hajrit. Është vlera e shumë fishuar nëse e punon këto 10 ditë. Domethënë edhe ditën e Arafatit, çka do që punon për veprat të hajrit është mirë, e përgjithshme. E përveçshme është agjërimi i ditës së Arafatit. Agjerimi i ditës Arafatit, ka thënë Muhamedi alayhi salam, shpresoj te Allahu Azza wa Jall që të më fal gjinahet e vitit kalum edhe vitit që vjen. Parëmdoa me agjeru këtë vet, i bjen që të jem fal gjinahet e këtij vitit edhe gjinahet e këtij vitit. Parëmdoa tash me agjeru edhe këto ditën e Arafatit, i bjen që të jem fal gjinahet e këtij vitit edhe këtij vitit. Ky vitin mes është fal 2 herë, atë kuptimin sikur kur e lan robën 2 herë, a di çfarë pastrimit nefsit ka ashtu. Kështu që nëse ki mundësi, Allahu Azza wa Jall ta letësoft, agjeroa ditën e Arafatit. Pe gjanave të çuditshme që është ditën e Arafatit,
është se tekbiret, kena thonë tekbiret e përgjithshme, fillojnë 10 ditë e para të muajit Dhul-Hijja. Ku je, thu tekbire. Djali Omerit radiallahu anhu dhe Abu Huraira i ndalën pazar. Këto janë tekbiret e përgjithshme. Çfarë do koha, ku t'je, i thu, në vetur, ku do që je, i thu. E tekbiret e përveçme, të cilat thuhen pas salat farz kur të falsh, fillojnë në ditën e Arafatit, në sabah, ditën e Arafatit, edhe përfundojnë faljen e Bajramit. Do me thënë, prej sabahit, ditën e Arafatit, deri në Bajram, bashkohen tekbiret e përgjithshme me tekbiret e përveçme. Do me thënë, në ditën e Arafatit, është shumë mirë me ba tekbire. U munova shumë shpejt me i përmend këto mirësi ditës Arafatit. Allahu azza wa jalla lehtësoft e na bëfë muslimanët mirë.